Prokuroria Durrësi tashmë përveç 18 urdhrave të ndalimit që ka firmosur, ka po vion hetimet në mënyrë intensive për pronarët e firmave të cilët kanë bërë ndërtimin e objekteve të cilat janë dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit. Burime nga ky organ akuze konfirmojnë për ABC News se në kërkim është shpallur një pronar firme, për të cilin prokuroria rezervohet të jap emrin, duke qenë se ai ka dalë jashtë vendit. Të paktën deklarojnë ekspertët e policisë. Ai është larguar me një herë pas rënjes së tërmetit, por prokuroria rezervon dhe të japi emrin e tij në mënyrë që ai të mos i fshihet drejtësisë. Ndërkohë gjithashtu për pronarët e tjerë të firmave u ndoja theksoja që prokuroria po punon për të ngritur tashmë akuzat dhe për të faktuar dyshimet. Ato i kanë një sër provash, por duan që të kenë një provë të pakundërshtueshme nga këto pronar firmash dhe më pas do të shpallet edhe urdhër ndalimi për ta. Konkretisht për 18 personat për të cilët është shpallur urdhër ndalimi, akuzohen për vrasje me dashje, vrasje në rrethana të tjera cilësuese, shpërdorim të detyrës, falsifikim të dokumentave. Janë këto 4 akuza që rëndojnë nga këtyre 18 personave, ndërkohë që prokuroria dhe policia e Durrësit kanë shoqëruar 35 persona të cilët janë marrë në pyetje, kanë dhënë deklarimet e tyre. Pjesa tjetër janë liruar, por që kjo nuk do të thotë se ata mund të mos procedohen më vonë penalisht nga prokuroria. Deri në këtë moment, prokuroria e Durrësit ka proceduar penalisht vetëm ata persona për të cilët ka prova të pakundërshtueshme në lidhje me të gjitha akuzat që ato kanë ngritur, duke qenë se në Durrës për shkak të tërmetit u shkaktua 24 viktima. Gjithashtu nga ana e prokurorisë së Durrësit po punohet gjithashtu për të kthyer në Shqipëri të gjithë personat të cilët janë të shpallur në kërkim dhe janë larguar jashtë vendit pas tërmetit. Nuk dihet nëse ka pasur një dekonspirim të këtyre hetimeve, duke qenë se pretendohet se këta persona janë larguar pasi kanë marrë vesh se janë nën hetim nga prokuroria, por mbetet për t'u parë në ditët në vijim se çfarë do të bëjë prokuroria Durrësit dhe cilat janë masat që do të marrë. Gjithashtu un kam mësuar se nga 7 persona të shpallur në kërkim janë konkretisht Arben Qato, pronari Vila Palmës, Dëshira Qato, ushefe urbanistikës në Kavaj, gjithashtu gruaja e Arben Qatos. Janë pikërisht prindrit e Klajdi Qatos, i cili u nxorr i gjallë nga rënojat e Hotel Vila Palmës në Durrës. Aldo Dakovalli, shef sektorit në kadastrën e Durrësit, Artemis Malko punojnë së terreni në kadastrën e Durrësit, Artur Qela ish drejtori i Nukut, Flamur Gjuzi ish drejtori i Aluizmit në Durrës. Ndërkohë që duhet theksuar tashmë që këta janë të paktën emrat e parë, pasi pritet që prokuroria e Durrësit në ditët në vijim të ketë edhe urdhra të tjerë ndalimi për personat përgjegjës të cilët shkaktuan në një farë mënyre edhe humbjen e jetëve, duke qenë se mbas tërmetit të 21 shtatorit disa prej këtyre personave nuk kishin marrë të gjitha masat e nevojshme të paktën sipas prokurorisë për të bërë të mundur shpërnguljen e personave të cilët kishin dëmtime në objekte dhe sipas prokurorisë mos shpërngulja nga këto objekte të dëmtuara nga tërmeti 21 shtatorit shkaktoi edhe humbjen e jetëve në tërmetin e 26 nëntorit. Gjithashtu, prokuroria e Krujës deri në këto momente duhet theksuar që nuk ka asnjë urdhër ndalimi të firmosur për personat përgjegjës, ndërkohë që hetimet vijojnë nga ky organ akuze. Po si Bora? Në fakt, në kuadër të këtyre hetimeve, Gridona, prokuroria ka mundur të marri dokumentacione të përkatëse nga bashkitë respektive, nga hipotekat, apo dhe institucionet e tjera në kuadër të këtyre hetimeve? Në fakt, si Bora, ABC News kishte bërë dhe më herët një kronik nga ana e prokurorisë të Durrësit, ku burime kishin konfirmuar për televizionin ABC News se akoma prokuroria Durrësit në aso kohë nuk ja kishte vënë në dispozicion të gjitha akt konstatimet dhe dokumentacionet. Ka dyshime të ngritura paktën sipas burimeve konfidenciale, sepse akoma nuk janë vënë në dispozicion të gjitha akt konstatimet që janë bërë nga ekspert dhe inxhinier nga ana e tyre në pas dëmtimeve të tërmetit të 21 shtatorit. Dhe për këtë arsye ata vazhdojnë punën intensive, duke qenë se tashmë janë proceduar penalisht edhe zyrtarët edhe drejtues institucionesh në qytetin e Durrësit dhe për këtë arsye po vijon puna. Ndërkohë që mua më kanë konfirmuar të paktën që akoma nuk është mbledhur i gjithë dokumentacioni i nevojshëm për vijimin e këtyre hetimeve, edhe pse hetimet vazhdojnë në mënyrë intensive nga ana e prokurorisë së Durrësit.
Ndërsa për prokurorinë e Krujës duhet theksuar të paktën sipas burimeve, konfirmojnë që është mbledhur i gjithë dokumentacioni i nevojshëm, është bërë marrja në pyetje e të gjithë personave përgjegjës, por deri në këtë moment që ne flasim nuk ka asnjë urdhër ndalimi.